Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. Debate në kuvend mbi alarmin e ambasadës së Washingtonit për rritjen e rrezikut që Irani të godasë interesat amerikane në Shqipëri e opozitën iraniane që strehohet këtu, si edhe lokale, restorante, qendra tregtare e zona turistike. Për qeverinë nuk ka informacion për rrezik të shtuar. Sot në sallën e parlamentit opozita akuzoi qeverinë për pajpërgjegjshmëri e fshehjet e informacionit për një çështje që lidhet me sigurinë kombëtare. Kreu i grupit demokrat Gazmend Bardhi. Nuk kemi asnjë informacion për përpjekjet për të diskredituar informacionin zyrtar të Shtetet Bashkuara të Amerikës si hamendësim e bën Shqipërinë qesharake në rastin më të mirë. Në rastin më të keq jep mesazhin se qeveria shqiptare nuk ka bashkëpunim me aleatin ton strategjik. Majoranca minimizoi situatën e lidhur me paralajmërimin amerikan për rritjen e rrezikut iranian. Ministri i Jashtëm Ferit Hoxha. Ne ndjekim me shumë vëmendje, me shumë seriozitet, si deklaratat e partnerëve tanë këtu, jemi në kontakt me ta këtu, jemi në kontakt me ata në Washington, jemi në kontakt me partnerët e tjerë në NATO, nuk ka absolutisht asnjë arsye për të qenë të alarmuar. Situata e sigurisë është absolutisht e sigurt, ndërkohë që ndjekim zhvillimet dhe për çdo gjë të re, Ministri i Jashtëm apo ministrit e tjera do të informojnë në rrugën e dur, në kanalet e dura, natyrisht duke qenë në kontakt me ministrin, me qeverinë, me presidentin. Ndërsa Fatmir Mediu kërkoi mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, Niko Peleshi tha se nuk ka vend për panik. Unë i kërkoj Presidentit të Republikës që të thras urgjentisht Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të analizuar një situatë e cila nuk mund të kapërcet thjesht me deklarime këtu në kuvend, as me politizimin e kësaj çështje. Deklarata e dieshme e ambasadës amerikane nuk besoj që është vetëm një thirrje që ka të bëjë me qytetarët amerikanë, sepse ka të bëjë me territorin e Shqipërisë. Ju bëj thirrje shumë serioze që si politikan i vjetër të ngriheni në lartësinë e përgjegjësisë të fjalëve që thuhen këtu nga ne, sepse mund të shkaktoj panik. Ndërsa opozita kërkoi nga kreu i shtetit mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, reagoi presidenca. Presidenti i Republikës është në kontakt të përditshëm me institucionet e Këshillit dhe informohet prej tyre për çdo situatë e skenar, si dhe për të gjitha masat që merren në kuadër të protokolleve të sigurisë. Në reagimin zyrtar ndër të tjera thuhet se presidenti i Republikës ka konstatuar se të gjitha institucionet relevante janë vigjilente e në ndjekje të plotë të situatës. Mekanizmat ekzekutiv të sigurisë janë aktiv dhe funksional. Gjithashtu, presidenti i Republikës ka konstatuar se bashkëpunimi institucional dhe ai me partnerët e huaj ndërkombëtar është në nivele teje të larta. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Në një bashkëbisedim me student, kryeministri Edi Rama deklaroi se nuk është ngadalësuar procesi negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ne jemi në një moment kur për herë të parë në histori fati po i buzëqesh shqiptarëve dhe Shqipërisë. Aktualisht nuk jemi në kushtet kur ka ngadalësim. Nuk i intereson komisionit se kush qeveris në Shqipëri, a është e majt, a është e djathtë, a është kështu apo është ashtu. Komisioni i ka marrëdhënie me Shqipërinë, i ka me qeverinë, i ka me parlamentin, i ka me institucionet e drejtësisë, i ka me autoritetet e pavarura dhe gjithë thotë këto janë detyrat. I qeverisë shtoi. Është i moment që ne mund të bëjmë historinë duke hyrë në Bashkimin Evropian. Është hapur një dritar, ose më saktë është hapur dera, por dera mund mbyllet. E rëndësishme është që ne të mos bëhemi sebeb që mbyllet dera, dhe ne nuk do bëhemi sebeb që mbyllet dera. Për Sali Berishën, dyert e Bashkimit Evropian janë mbyllur për Shqipërinë për shkak të dosjes Balluku. Pas luftës në Ukrainë, vendet e mëdha të Bashkimit Evropian dhe vendet e vogla megjithëse po flet të mënyrë, që të gjitha vendosen që të shpejtojmë procesin e integrimit për këto vende që kanë ngel pa u integruar. Edi Rama jo përplasin deri në fytyrë me dosjen e tij. Mbylli dyert sepse dosja e Ballukut është dosja e tij. Kryetari demokrat sot i bëri thirrje NATO-s që të forcojë mbrojtjen ajrore të Shqipërisë një ditë pas paralajmërimit të ambasadës amerikane për sulme të mundshme të Iranit në Shqipëri. Thirrja që lëshon ambasada amerikane një muaj pas luftës në Egjip absolutisht nuk është pa substrat. Por të krahasosh ato me protestat e opozitës, je i smur, ke psikologjina jetullafve. Unë i bëj thirrje Aleanca Atlantikut Veriut, ashtu si po mbron Turqinë, na garantoj mbrojtjen kundër ajrore, kurse për akte të brendshme duhet që forcat e rendit të garantojnë rendin dhe qetësinë. Haramit mlidhet, haram begaj. Çka të bëjmë me sigurinë ai?
Sali Berisha ishte në qytetin e Shkodrës, ku sot u mbajt ceremonia përkujtimore për të rënët në protestën antikomuniste të 2 prillit 1991. Shkodranët u ngritën në protest pas përfundimit të zgjedhjeve që lanë sërish në pushtet Partinë e Punës në atë kohë që duhet ishte votimi i parë pluralist. Top Albania Radio. Sot dita botërore e ndërgjegjësimit për autizmin e përcaktuar nga rezoluta e Asamblesë së Përgjithshme të 2007-s. Diskutimi i këtij viti shqyrton rolin e neurodiversitetit në formësimin e politikave që ndër të tjera përparojnë shëndetin e mirëqenien, arsimin cilësor, barazinë gjinore, mundësitë ekonomike dhe pabarazitë e reduktuara. Qeveria vendosi të dyfishoj pagesën mujore për 11.000 fëmijë me aftësi ndryshe, si dhe njohjen e sigurimeve shoqërore e shëndetësore për rreth 14.000 kujdestarët e ndihmësit të tyre. Gjatë aktivitetit Pak Art në Pedonale, në Berat, Ministria e Shëndetësisë Evis Sala theksoi se kjo kategori do të marrë shërbime më të specializuara duke patur kujdes më të posaçëm. Lajme nga bota. Çmimet e naftës u rritën ndjeshëm në tregjen ndërkombëtare pasi presidenti Trump paralajmëroi vazhdimin e sulmeve ndaj Iranit për 2 deri në 3 javët e ardhshme. Nafta Brent u ngrit me rreth 6.8%, duke arritur në $108 për fuçi, çka reflekton frikën e investitorëve për një konflikt më të gjatë dhe ndërprerje të furnizimit global. Fjalimi i Trumpit uli pritshmëritë për një zgjidhje të shpejtë e riktheu tensionin në tregje, ndërkaq erdhi në kontrast me sinjalet e mparshme për një tërheqje të mundshme. Analistët theksojnë se mungesa e një strategjie të qartë dalje nga konflikti është faktori kryesor që po ushqen luhatjet në tregjet e energjisë. Tregjet e naftës mbeten veçanërisht të ndjeshme për shkak të rrezikut në ngushticën e Hormuzit, një korridor strategjik nga ku kalon rreth 20% e furnizimit global me naftë. Çdo ndërprerje në këtë zonë mund të shkaktojë rritje të mëtejshme të çmimeve dhe presione të reja inflacioniste në ekonominë globale. Parashikimi i motit. Vendi ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme me shira me intensitet të ulët në një pjesë të madhe të territorit. Në periudha afatshkurtra, në mënyrë të izoluar, reshjet janë edhe në formën e shtrëngatave. Në Alpe, si dhe në lartësitë mbi 1000-1100 metër në veriglindje juglindje, bie borë me intensitet të ulët e lokalisht deri mesatar. Ndoqet një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Ersilda Do. Unë jam Ervin Nikola. Kjo është Top Albania Radio.